Mbi 2000 të vrarë, brenda 50 ditësh luftimi mes Izraelit dhe lëvizjes Hamas. Çfarë nxiti konfliktin më të fundit? A është përgjegjës Izraeli për numrin e lartë të viktimave mes civilve? Si u arrit deri tek armpushimi i cili ende duket i brisht? Në emisionin Diplomatikus, këtë tejnte, ora 20:30, i ftuar zëvendës ambasadori i Izraelit në Shqipëri, Sats Sar, për të na njohur me zhvillimet e fundit në lindjen e mesme.